Vetëm në javën e parë të muajit gusht në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës Adem Jashari janë realizuar 661 fluturime me një numër rekord të udhëtarve prej 104.256. Sipas zëdhënësës Valentina Gara, numër rekord fluturimesh janë realizuar edhe gjatë muajit korrik. Korriku i këtij viti sipas Garës është përmbyllur me performancë rekorde krahasuar me periudhën e njëjtë të vitit 2019, përderisa në vitin 2020 shkaku i pandemisë aeroporti ishte me humbje prej 68.39%. Sa i përket vitit 2021, nga muaj janar deri në muajin korrik, kemi arritur një shifër të numrit të udhëtarëve mbi 1 milion udhëtarë. Muaj korrik ka qenë një numër rekordi fluturimesh ndonjëherë realizuar në aeroportin e Prishtinës. Krahasim me vitin 2019 para pandemisë, kemi dikon një rritje rreth 30% më shumë se sa në atë vetë. Fluturime ka pasur më së shumti nga Zvicra. Destinacionet më të frekuentuara janë para prihen, si zakonisht nga Zvicra. Më pas kemi Austrinë dhe Gjermaninë dhe destinacionin e Stambollit, po ashtu edhe fluturime dhe destinacione tjera cilat pasojnë këto më të frekuentuara. Aeroporti ndërkombëtar i Prishtinës ka pasur gati dy fish më shumë udhëtar gjatë javës së parë të muajit gusht krahasuar me aeroportet në rajon në tre mujorin e fundit. Ai i Ljubljanës ka pasur mbi 70.000 udhëtar, i Beogradit 922.000, i Zagrebit mbi 300.000. Ndërsa aeroporti ndërkombëtar i Shkupit ka pasur muajin e tij më të ngarkuar që nga fillimi i pandemisë, megjithsej 240.000 udhëtar. Ndërkohë në shtimin e numrit të fluturimeve në Kosovë ndikon edhe ardhja e diasporës, megjithatë shumë prej tyre shfrytëzojnë mënyra të tjera të transportit, si automjetet e tyre dhe autobusët.